Ju jeni marksist? Sigurisht që jo, qartazi që jo. Dhe këtë e them nisur nga ajo që ne kemi shpalosur në zgjedhjet e vitit 2025, që ka qenë programi politik. Çdo që ka marrë mundimin minimalisht të lexoj, le të themi vetëm hyrjen e programit, do ta kuptoj që po flasim për si thua, ekonomi tregu, madje i vëmë theksin konkurrueshmërisë në treg, nëse përmendim faktin që ekonomia është në duart e oligarkëve, do të thotë se ka mungesë konkurrence, pra nuk bëhet fjalë për një treg të lirë. Sigurisht, duke qenë një subjekt i majt, i vëmë theksin edhe rëndësisë dhe rolit që duhet luajë një shtet zhvillimor, që e quajmë ne, në ekonomi, në mirëmbajtjen dhe ngritjen e institucioneve publike, e shumë çka tjetër. Kështu që qartazi bëhet fjalë për një qasje të socialdemokracisë perëndimore, le ta quajmë, ose skandinave, dhe as pak të një modeli marksizmi, nëse do duhet të riktheheshim në shekullin e shkuar për të folur pastaj për përmbysje të rendit kapitalist. Nuk e di se çfarë nuk kuptojnë ata që na akuzojnë sigurisht marksistë.